zakonisht kur komentohet, kur debatohet, ose dhe kur dëgjoj për to, është mjep një emocion jo të mirë. Mm-hmm. Po kjo nuk ndodh me mua, sigurisht ndodh edhe me shumë njerëz të tjerë për faktin që nuk është thjesht një term, është realisht një shkatërrim i një institucioni më të rëndësishëm shoqëror, mm-hmm. që është familja. Po. Sepse nuk mundesh me thonë martesa, se realisht me lidhjen e martesës veç krijohet edhe familja, ajo është synimi kryesor i martesës, prandaj divorci është një shok social. Me pasoja jashtëzakonisht më social, po thu për faktin që ndikon mandej edhe në rrugë. Gjithsesi. Po, përveç në rrugë të parë ndikon në dy familje realisht, të cilët i kanë lidh dy fëmijë në institucionin e martesës. Mandej nëse çifti kanë fëmijë, kjo vazhdon me qenë edhe me efekte negative, po mendoj, të fëmijët, të zhvillimi psikologjik, të zhvillimi social, të gjithshmëria aty në për jetën, edhe shumë e shumë tjera. Po është fatkeqësi që me të vërtetë është bërë një trend, sidomos prej gjinisë femërore, fatkeqësisht, mos dura, divorcoho, bile ka qenë shumë një sarkazm, dhe më thonë ku i thotë, nuk po muj me duru ma, i thotë shoqja shoqës, jëm lodhë, më karën të majet hundës, e tjera, thotë, jo, do është me duru, se puna nuk është e thjesht me u gjinë letë. Po. Dhe më thonë se ajo, me ndonë që ka fjallën për shefin e punës. Po. E thotë, jo, nuk është aty problemi, i thotë, kam probleme bashkëshortore me bashkëshortin, ndajo, Një herë kime jetu. Do më thonë, ma letë ndohë është prej burit se prej vendit punës, apo bjen që ashtu. Po, një mendësi.